Akset nacionale të qarkut Korçës janë të gjitha të pastruara nga bora dhe akulli. Kjo fal punës së kryer nga ana e firmave të kontraktuara për mirëmbajtjen dimrore, të cilat pavarësisht temperaturave tepër të ulta deri në minus 18 gradë Celsius, kanë vjuar punën për të kriposur dhe pastruar akset rrugore. Sipas përgjegjësit të autoritetit rrugor shqiptar sektori Korç Olti Zhamo, gjatë orëve të para të mëngjesit kanë qenë problematike vetëm disa pjesë në hije, të cilat kanë mbajtur borë dhe akull, pikërisht në këto vende, kryesisht në zonat malore të Dardhës, Voskopojës, Qafës së Qarit apo Biglës në Pustec, është hedhur më tepër krip për të mos penguar qarkullimin e mjeteve. Po ashtu kujdes është treguar edhe në Qafë Ploç dhe Qafë Than, pasi gjatë orëve të para të mëngjesit në disa kthesa ka pasur prezencë të akullit dhe ngricave në rrugë. Ndodhemi në aksin Korçë-Kapshtic, një nga akset me qarkullimin më të madh të mjeteve në qarkun e Korçës. Ashtu siç shihet edhe pas meje, duket se situata është e jetë normalizuar pas rreshjeve të para disa ditëve të borës. Kjo pasi firmat kontraktore kanë punuar gjatë gjithë kohës, duke arritur në këtë situatë që është edhe sot, që rruga të jetë krejtësisht e pastruar dhe madje e thatë. Për Radio Televizionin Shqiptar, nga Korça, Konstanca Koç.